vargje nga Indiri Arben Duka, të botuara në gazetën Dita. Qentë selitës janë shumë të qetuar, se tani bashkia i ka vaksinuar edhe i ka tredhur, ndaj asnjë dëshirë s'kan për të bredhur. Në paqe të madhe janë me situatën, dhe nuk kulërasin as ditën, as natën. Vërtet që me tufa kudo janë shumuar, po tani i kemi qentë edukuar. Sterrojnë në paqe të rinjtë dhe të vjetrit, dhe s'bëjnë mësulme kundër njëri tjetrit. Ditën i shikojmë si e shkojnë me lodra, qentë më dhej dhe konet e vogla. Po prap lukunia rronë në harmoni. Vaksinë e tërbimit bëri mrekulli. Nga qentre hat po bie Kuvend, po krejt ndryshe punët janë në Kuvend. Ndryshe në Kuvendin a dhe otim, gjithë racat e qenve lehin papushim. Lehin papushim, det e kiamet, kanë qentë selicës më shumë dignitet. Duke parë të qetë këtu lukunin, them pse deputetëve su bëhet vaksinë, base për të gjithë duhet vaksinimi, por për disa duhet një kundër tërbimit. Dhe gjersa të qentë ka dhënë rezultat, edhe për Kuvendin mund të jetë një fat. Do të jetë një fat me të vërtet, që të mund të shohim ca njerëz të qetë. Ca njerëz të qetë dhe të kulturuar, dhe jo kacafytje mes qenësh të tërbuar. Ndaj në gjunë i lutem vaksinë Perëndisë, të shpëtoi Kuvendin e gjithë Shqipërisë. Ose pak të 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 të